Anë që të teme ndijeni keq nga refuzimi, pra që krerë të institucioneve të ju presin e ta kem, pra të, ose të presin e ta kem veteranët të luftës, njerës që kanë marë pjesë të luftë, invalidët të luftës, sepse shoqatat pra i përbëjnë të gjitha kategoritë. Si mund të cilësot si pas qush pra një mungese t'il të teme takimeve komunikimit? Mu për vete, unë jam i befasun shumë për mos takimin me këtë qeverinë. Kurti. Unë kom pas takime edhe me shoqata dona për luftës, po fati që jam që të kom pas edhe me që ceka më herët, me kriministat më herët. Mu më kanë me dokumentat e kërkesat në dorë pikrisht për të mi dëshmorve, për mja dërzu kryministrit edhe kabinetit qeveritar. Që mu ligji i fëmijëve dëshmorve mu zbatu, edhe mu me arë në venë. Se të kanë me ndorë? Se më kanë me ndorë se nuk e kanë pranu. Kur tash? Tash, kur dhjet që tash përshjet që edhe të paga po ka probleme, të veteran, të invalid, po tash përshjet e të të mija dëshmorve. As një konkurs që hapët në Republikën e Kosovës, në gjitha institucionet, as një të mija dëshmorve nuk ka përparësi. Këto jim të për kishte pas kritika edhe më herët rreth kësaj, pse duhet të ketë përparësi një fëmijë i dëshmorit? Dhe është lirisht ligji 4 të i për 54. Pse mos të ketë një fëmijë i dëshmorit përparësi? Kur dim, kemë raste. Dëshmori kalon 5.000, apo 7.000 kemë raste. Apo raste në kemë pritin që kalon 13.000. Muj me cika me amën është Shep Pacolli, dëshmori kombit, që i kalon 13.000, edhe para një javë ditë e djali ti mërgën shko në Gjermani. Më falli, qysh është e mëshme komuna e Prishtinës, ku ka konkuru në kek, në minjera, pej 13.000 që i kalon dëshmori 1.000, mështë është i punësum. Pra është rasti punësimeve në kek, është kërë rasti i ati djali që i reagoj? Edhe rasti ati, edhe të shumë rastet, se do mështë 8.000 dëshmorve, 8.000 dëshmorve janë, Shumë ke qenë me që ta, pëse mësë të ketë përparësi. Sot jem dëshmitana, e dim që fëmija që është përritët me që farvujte të eri pe kryu një fakultet, apo master. Edhe të ashti, dolmi në vend të bashkëshortë të dëshmorit, të rritë 4-5.000, të kryu një fakultetin, edhe mësë të jenë gjendin, një fëmija apo dëj dëshmorve të punësohët me kriteret barabarta, kam fjallën. Se të mje dëshmoj nuk pëllim më bo president as kryeministër. Mje për natë konkursin të cila i plëtson kriteret, edhe nuk e në gjendje me marë, unë nuk di qka foli edhe mi stocionit, edhe të maherëshme dhe të tashtit. Të mje dëshmoj me kam dëmanë edhe të maherëshme dhe të tashtit. Dhe kur thënë që u kanë me të ndorë edhe pak të kjo pikë, sepse kemi kalu kohën, veç kur thënë që u kanë me ndorë dokumentet për fëmijëve dëshmorëve, pra keni pasur rastin për këtë rast të punësimeve në KEK, apo bëhet fjalë për të tjera? Për çfarë dokumente bëhet fjalë? Pra është bëhet fjalë për një person, për më shumë persona, për çka bëhet fjalë? Jo, te dokumentet nuk bëhet fjalë për KEK, bëhet fjalë për gjithë fëmijët e dëshmorëve të Kosovës. Pra keni pasur listën e fëmijëve të dëshmorëve, përgatitjet, dhe që s'po punësohën në për institucione. Lutëm, kjo ka qenë. Këto janë, nuk janë në diçka. Dhe keni dashur ta ngrisni me kryeministrin. Edhe me ministri. Dhe s'ju kanë pranuar. Jo, se këtë takime kena pas, onë personalisht kanë pas këtë takime me kryeministrin Haradini bashkë me kabinetin e ti qeveritar, 2018-ën, e kena pas edhe me Abdullah Hotin. Për apë kom pas, më thonë, njëtat që ti dërzohet që ka që të minjën dëshmorve, që ka që janë me bashkëll, që ka që janë master, që ka që janë me dëshmorve. Sa janë fëmijë dëshmorve, a ke statistikat? Nuk e kam këto. Dhe fjallë për qindra? Janë, dikon, diplomun janë përmi 270, që i presim për pun janë mbi 8 vjetë, që kanë diplomu bashkëll, i kemë rrëth 30, nuk kam i sigur, mbi 30 i kemë numërin master, edhe i kemë dikon 6 majtë apo 7 majtë me doktoratur. Dhe që janë të papun, pra, po flesni për të papun? Të gjithë janë papunë edhe gjithë ditë e do me thonë që janë të na mërgu, s'kur të ashtë i rasti fundin Prishtinë që ndodhë, janë të mërgu të dalë jashtë.